Sektori i bujqësisë është një nga punëdhënësit më të mëdhenj në vend, me 37% të totalit në vitin 2024. Ai mban të punësuar 432.000 individë, por 80% e tyre nuk paguajnë sigurime shoqërore. Janë mbi 340.000 punonjës të përjashtuar nga çdo mbrojtje ligjore dhe sociale dhe së shpejti do të bëhen barrë për pjesë tjetër të shoqërisë. Sipas Instat, një person konsiderohet i punësuar në bujqësi nëse gjatë javës së referencës ka punuar të paktën një orë në aktivitete bujqësore me qëllim fitimi, pra për të siguruar të ardhura ose mallra për treg. Vitin e kaluar, numri i vetë të punësuarve në bujqësi që paguan sigurime arriti në rreth 90.000 me rritje vjetore 15%, mirëpo ende pjesa më e madhe e fermerëve, rreth 80% e tyre punojnë pa sigurime. Mos përfshirja në sigurime e kësaj kategorie përbën një rrezik afatgjatë për qëndrueshmërinë e sistemit të pensioneve. Nëse gati 1/3 e forcës punëtore nuk kontribuon në skemë, kjo krijon presion mbi buxhetin e shtetit dhe rrit pabarazitë në mbrojtjen sociale, ka vënë në dukje Organizata Ndërkombëtare e Punës, ILO, në raportet e mëparshme për Shqipërinë.